Kemi kandidat, njeriu që kërejt jetën e vetë, s'ka vën asnjë tull të vetme në ndërtimin e kohezionit social e politik përveç të kundërtës, linçimit. Njeriu që e frynzoi e motivoi organizatën terroriste Syri Popullit, me fokus të secilës ishte neutralizimi i rivalëve politik deri në shkollë të eliminimit përmes atentateve. Njeriu që zbashku me zëvendësin e tij apo marionetën e tij, që herë bën ministër, herë zëvendëskryeminist, herë kryetar kuvendi, liçuan çdo politikan, duke frymzuar kështu anëtarët e vendvendosjes, të cilët planifikuan të eliminonin krerët e shtetit të institucioneve në mesën e tyre edhe ish-kryeministin Mustafa, sot për sot partnerin e tij të koalicionit. Pra këtë përfshirje, motivim e organizim, asat e kësaj dite, ky kandidat për kryeministër dhe zëvendësi i tij dhe krejt vetëvendosa s'kan gjetur kurajin për të distancuar dhe për të denoncuar këtë grupim terrorist. Pra kemi një kandidat për kryeministër që njeriu që karakterizon mashtrimi historik. Ai e mashtron masën me premtime, ndërsa i mashtroi mbështetësit e vet me dezertim nga parimet e veta. Të nderuar deputet, që nga 6 tetori e kemi parë duke dezertuar vazhdimisht nga këto bindje. E kemi parë të negocojmë me listën sërbe, e cila është bërë partneri Albinit dhe deri dje ishte instrument i Aleksandar Vučićit dhe Dačićit. E kemi parë të kërkoj dialog, i cili nuk është më pengesë, edhe pse nuk na ka njohur Serbia, edhe pse nuk ka kërkuar falje për viktimat e që ka shkaktuar gjatë luftës vitit 1998 dhe 99, edhe pse nuk i ka kthyer të zhdukurit, edhe pse nuk i ka paguar dëmet e luftës. E kemi parë të flirtoj e të ngris epitetin ndaj profesorit Isa Mustafa, dikur e qunte argat të Serbisë, dhe kur i fitoj zgjedhjet, tha është një kryeministër që ka vjedhë vendin e vet. E kemi parë të kërkoj shkopin e shtetit, duke kapur shtetin e duke shtuar ministri si pas dëshires, ani se këto premtime, reduktimin e tyre si pas nevojës. Nga i që kundështën dhe negociatat e dialogën, në dialogus e negociatorën, nga e që kundështon të decentralizimin, sot po e materializon pushtetin lokal pikrisht përmes listës sërbe. Nga e që kërkon të bashkim kombëtar, me ata sot ndërton qeveri me Rakishin e me Radojqishin. Pra, komunikimi këti mashtrusi me realitetin social e politik s'ka posër kur përputhje me veprimet konkrete. Ka të saj përket konsistencës e ti, të ndëruar deputet, kjo qeveri dhe kjo koalicion, që pritet e votohet, është koalicion i pazareve. Të gjithë jemi dëshmitarë se këta ministra që po i vresin të votuën sot nuk janë rezultati programit politik qeveritar, por i pazareve politike për ego private. Premtuan 12 ministri e përfunduan në 15 ministri, po të kishtë edhe pa ku, besoj që do të shkonin në 20 ministri. Kështu u formulua që ky mashtrus ju kujtohet se na premtoj, kur do të vijun, do të ketë më pak pushtet e më shumë shtet. Dhe brenda ditës u konvertua, më shumë pushtet e më pak shtet. Ky koalicion, përveç se është koalicion i pazarit, është koalicion i territ, na ka lënë në terr të gjithëve që nga dita 6 tetori. Kam premtuar transparencë të plotë për programin qeveritar që thanë se ndërtuan për 2 ditë. Edhe pas 110 ditëve, qytetarët e vendit nuk e kanë parë asnjë paragraf të vetëm. I ka friksuar e i frikson transparenca, sepse atë çfarë kanë shkruar si program, ose janë treguar të prafë të programojnë diçka të vlefshme, ose kanë programuar diçka as të mbrapsht, sa që nuk kanë guximin as ta publikojnë. Kështu, mungesë të transparencës përballë errësirës së plotë programore, në mungesë të parimeve përballë një qeverie të pazareve, në mungesë të personaliteteve përballë kriminalitetit në krye të saj, është fare lehtë ta kuptojnë se dhe çfarë presim nga kjo qeveri. E para, dezertimin e plot për balë nevojës dhe domosdoshmërisë. E dyta, pafësinë totale menaxhuese e qeveritare. E treta, kapjen e shtetit deri në asht përmes shpallës së mitit të Shkopjes. E katërta, cenimin më të madh të investimeve dhe pasigurisë totale për sektorin privat. E pesta, degradimin e pozicionit të Kosovës në dialog me Serbinë, si pas formulës tashmë të njohur të Albinit, në emër të pushtetin e japim vetë shtetin.